Hej, Zot, hej, Zot. Po, ku je more Agales ministri? Po mu pas kanë çarru sytë më të po more thi hajvan more. Ej, mos gri, ku në pëtu thi hajvan ti? Që që më thëmë? E, a thesha që ko me ardhë kua e budove, po të me thonë, kua i unë more letë, more. Boll më grive, ndash, një kafe ta qes, jo, jo. Po më qysh ja? E qysh jo more? E, u bravo të kuftec. Ja u bone ministri, ja nuk e loe. A, boll Rasim, që 30 vjet unë jam konë hajgarexhi me ty, tash jam bo ministër. Jo, edhe ato ministër i punëve të këta sociale tipike. Jo, ti, a për që? Po? Po kjo foltore, pra atë që nuk shkoj pa to. Unë jam qaj tim që janë hajkobil, po jam i pari që kom thonë rezolutët e kombeve të bashkume 1, 2, 20, 4, që të i kom folë, që këtë që, që, unë jam qaj. Po mirë belec. Ha. Po ti, a nuk po tutesh për këtyne punëve të mëdhaja kështu? Vallohi, më thonë drejtën as polla së ma, një, jo, po s'tut në heq. Tani shi edhe kogja shlirë heq pa trupruje se na. Ja, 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 ja. Pa trupruje nuk dal as hopin tak nuk e qërë. Jo. Pa trupruje. Qysh ku e truproja? Po kjo bukuroshe, qa është kjo? Kjo truproj ka jam, o, ci, po, po do lirë, bre. Me një por me atë qa që është, hej, ku... Jo, kjo leco bukuroshe Kokapovic. Po, po. Vallohi, qysh ma Po, merr po. menja mue, kjo as një komsun ta rundjet. Që qa po flet? Po e di ti që kjo, pasha zotin t'i fshin hashoret, po kjo atë që të rrunë për sterit rrunë, ca ka të në vend? Jo ishalla, hashoret me mi fshin? Jo, bre lec, a i mu rrunë ashtë i kam nevojë veç hashoret, në me lazë me mi fshin jetë lec. Ej, po t'japi me po tutësh leca? Jo, bre, cim, po qa po flet, Allahine. Unë e këtë bukuroshe, bre, e kom për sevdo, bre, cim. Po e di ti që unë e hënë e dënë jem kun belaxhi, bre, cim, me tradit. Veç, qëre tash? Ai populli, popull, bre, cim, flet gjithë shka. Tash po kujtojnë që unë e ministër, e kam pare. Pse leca e ki rrugën e madhe, a? Jo, bre, cim, sa për rrugë isha cof krejt unë, cim. Po a di tash, na hyqmeti që flosëm fole shqipës, rast, të naj populli po gëzohet e pe hop zemrën. E të naj, po nep naj bakshish cim aty këtë, po del diçka. Mua ma kanë dhonë një kerr me pesh specia. Kotra në me shku për pora. Një është për zërë, për i kverc, për situatë të momentit të momentum. Edhe, aty këtu, të naj, si bakshish, po nepin edhe kaj banes. Të naj, kaj lokal, aty, që për shembull një lokal, ma kanë dhonë si në gjetë që kush e ti si në gjinja, edhe vallohet s'po ta qore pa e marrë cim, se kështu që më thëmë, për pare, po i pasha kryte e nënës Habibe tonë që e du unë ma shumë se ti, Allahile kush nuk jep as një dinar hiç, nuk jep more popullin shqiptar pare, ja, mos u bo budoll. Ja, lec, shqiptar të shpirtin të dhonë, a pare të koqysh. Jo, jo, ka herë jepin cim, a jepin për zori me cim. Po, ka dalë me cim, alo jetë e ka mirë është me hajgare, a? Jo, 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 lec, jo, jo, hajgare t'i kum lonë, leco. Pe që si kjo farë kuha e budove, po më nej kuha e ju, në bedin. Ja, ku më nisë mu morë dhënë me diplomaci, lec. A po të lenë miku mu ju përzin diplomacia? Pa kush pe vetë mikun, o, leco. Me po me vetë mikun, leco, ata nuk na lonë me fjetas me gro tuna. Kishin thonë nuk bën me flajt me gro, se pi prishni marrëdhëniet nderet një kogjinore. Mire ki, cim. Në cilin ven je tu punu në diplomaci, cim? Po që sajde bre, në për qitë rajonin tonë, lec, hajko bil me rethin. Dole pak jashtë, e kryva një kurs, mësun kogja mirë, leco. Po, po, tani më thanë, ej, e ce, s'ki nevojë këty me nejten. Shkon një moj popullit ton atje, venit ton. Edhe ma bajtën bëthën. Po drejt e kanë, cim. Bash mirë e kanë, cim. Po që tash u ardhë koha, cim, ti me i kontribu e vendit tënë, cim. Po e vallohi belet, me atë temen, bëth fort jem të një mume. Vallohi, cim, edhe unë me takotin tem, so, po moj, po e një moj. Po e din mëre qa hjek unë. Çdo drekë, çdo darkë, unë tu i dhonë zër me fuqi, mëre cim, rëp, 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 rëp. A di që kun ka mbin fuqit në tokë, dhëm të të zhut, kanë ro, ato trep që s'titës. Shkun, po i ndrova, din, i ndrova i këmë qitë tash tri këtë dërzhavës. Jo, jo, këta më pështun, muj me hongër qito tash, po s'më duhet. Allahi lelec, a të paskan ra dhëmbët e dukatit ata të moçmit, a? Po qysh s'më kanë ra bre, cim, po qa po flet Allahile. Po ku të ranë bre lec? He, bre, ci, menova, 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 thash dhëmbët e Dërzhovës, më titës, më. Krap! Në qene. Mo bre, po ata janë kon dhëmbë dukatit bre hajvan bre. Jo, jo, dukatit janë konë. Po thash ti, qa po vin bre? Që ka sllavis, mo? Qysh, e në qenef i gjujt, a? E koli he. Allah hile i këm gju edhe pes porë si këm dhonë për të. Po e din, more, na çfarë peshe kem për këtë liri, more, që duhet me dhonë zot për pavarësinë, more, ci. E di që pavarësia është shumë me rëndësi, ci më duhet me dhonë zor me këtë hëgjymin që e kena në të. E di që mas mu angazhuna, rinë pavarësia të qysh se e ka cavart. Ci, po s'ka bre që tajtën vetin njoni, tha, shok ministër, tha, çka do me bo me të parën apo na pavarësinë ajo. U buna nervoz, ci, tha, ka dalë bre burë. Ka dal, nuk o pavarësia për 2-3 ditë, po duhet me dhonë zor. Thash unë nuk e kam gje pa pavarësinë. Ja, ti ja kam të. Ti, na duhet me dhonë rëndësi të madhe pavarësisë, edhe nga që po thom, pasha të madhin zot, nuk heqi dorë unë pe pavarësisë, bashkë me, me ditë që shpartallohna krejt. Evër nësh bre lec ministri, mos gabo mu dërzu, qyre? Mos gabo me hjek dorë pi pavarësisë, se pasha zotin, kuku për ty. Kush more me hiq dorë pej pavarësisë? E di që pasha të madhin zot, edhe me dek, që na dhëm për, edhe jap zor për pavarësi. Eo, bravo qoft, Agalec! Po qu mëre qafi, mëre Agalec ministri, qu mëre qafi, e lum Kosova që ka kësi patriota. Po hajde mëre qafi, po hajde mëre qafi, po hajde mëre qafi. Kalan, të projk, hëqëm! Hojni, hojnin, s'mundet me vjedhë kurrë, bre. Po, po, djalë more, me vjedhë ministrin, a! More? More do të dorë ty bre hajvan bre. Car ministri hamamit je, 5 euro në xhep si kije. More do të dorë piksoj kravate bre. Ministër, as një felik në xhep bre hajvan. Ministër fukaro, ministër fukaro. Qa kopi ministrve, që si gjojnë në për përlok sa duk në për konta bre. Volo, dhe, Ma hupe ditën, ma hupe. Po, a pe, more, që është bune nervoz për momentin? Hajt, zoti ministër, mos tani. Ta hekur mërzin. A vallzojmë pak? Jo, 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 jo. Ti që tash dush me pushue, e, sonte na këna me shkua me prit vitin e ri me vallzue. A pet po shkojna në Brezovica? Jo, bre në Brezovicë, dojna me zdry pak ma poshtë, që mu bo ma patriota, me rujt nivelin, po du ma thonë. A po dole më stane mi prit vitin e ri, a? Jo, bre, jo, ma poshtë. Hajko billë, bre, hajko billën teme. Le të sheh kret katuni, bre, aty që është leci ministri. Jo, ta ka të shashtërisë kret. Po nalo, bre. A mund është ti më me i pru tri këngëtare të mira aty, që mu, mu tranu kret, hajko billa më që në kam, a? Tri këngëtare? Po! Si urdhroni, zoti ministër?